Gjithçka që duhet të dini nëse keni përjetuar skuqjet e lëkurës pasi keni notuar në pishinë. A mund të mendoni për ndonjë gjë më freskuese se sa një zhytje në një pishinë të ftohtë në një ditë të nxehtë të verë? Pavarësisht nëse thjesht i lagni këmbët ose e hidheni brenda, është një mënyrë e mrekullueshme për të kaluar kohën. Por mbase ju keni dalë nga pishina dhe keni vërejtur gunga të vogla të kuqe ose irritime që formohen në lëkurën tuaj. A është kjo diçka për të shqetësuar dhe a do të thotë se jeni alergjik ndaj ujit të pishinës? Rezulton se mund të keni të bëni me një skuqe të klorit dhe zakonisht është relativisht i padëmshëm. Çfarë është skuqja e klorit? Një skuqje e klorit është pikërisht ajo që tingëllon. Është kur ekspozimi ndaj klorit shkakton një acarim të ngjashëm me skuqjen në sipërfaqen e lëkurës. Shpesh është shkaktuar nga sistemi juaj imunitar që ka një reagim në të cilin beson se klori është një pushtues i rrezikshëm që do të dëmtojë trupin tuaj. Nga ana tjetër, ajo dërgon sinjale inflamatore në zonë duke bërë që ajo të fryhet. Dhe për shkak se klori po thahet natyrshëm, mund të dehidratoj dhe më tej lëkurën tuaj gjatë procesit. Lajmi mirë, megjithatë është se një skuqje e klorit nuk është domosdoshmërisht një shenjë që ju jeni alergjik ndaj ujit të pishinës dhe për këtë arsye duhet të largoheni nga pishinat. Ju thjesht mund të keni një ndjeshmëri të lehtë ose mund të ketë diçka tjetër në atë pishinë të veçantë që përzihet me klorin dhe shkakton acarim. Cilat janë simptomat? Skuqjet e klorit në përgjithësi janë mjaft drejtpërdrejtja në dukje. Ato zakonisht duken si gunga të vogla të kuqe ose irritime më të mëdha të kuqe në sipërfaqen e lëkurës. Efektet anësore më serioze mund të përfshinë thatësi, ndjeshmëri ose lëkurë të fryrë. Për më tepër, njerëzit që kanë ndjeshmëri ndaj klorit mund të kenë sy të skuqur pas notit dhe probleme me frymëmarrjen nëse tashmë kanë një histori të problemeve të frymëmarrjes. Si mund të trajtoni skuqjen e klorit? Për fat të mirë, shumica e skuqjeve të klorit dhe reagimeve të ngjashme zhduken brenda disa ditësh, veçanërisht nëse trajtohen shpejt. Thjesht duhet të shpëlani zonën e prekur plotësisht pak pasi keni dalë nga pishina. Mundohuni të mos përdorni ndonjë losion aromatik ose parfum në zonën e skuqjes më pas, pasi këto mund të përkeqësojnë problemin dhe të zgjasin kohën tuaj të shërimit. Nëse skuqja juaj nuk fillon të qetësohet brenda disa orësh nga dalja nga pishina ose nuk fillon të zhduket brenda një ose dy ditësh, Kolegji Amerikan i Alergjisë, Astmës dhe Imunologjisë rekomandon që të shihni një mjek për të vendosur për një trajtim.